Pra, një nismë të tillë sepse normalisht ishte rrallë, pra, ishte një lëvizje rrallë pa parë realisht ndonjëherë, pra. Si soi në këtë format. Do të shkoj deri në atmos. Nuk e kam prit, unë më thon drejtën sa kam qenë parafërsisht në ngjarje se çfarë do të ndodhë aty, kam qenë ngjarje se aty do të kundërshtohet kryesisht islami radikal që ata po e quajnë islami pas luftës apo islami politik në Kosovë. Po aku kështu kam qenë ndjeni të parafër. Do pra do të kundërshtohet islami politik në Kosovë. Pra megjithatë pas këtë ditur para prakesh diçka rreth fes do të diskutohet. Po, diçka rreth fesë, e kom ditë, kom morën e informacione prej rrethit, por jo edhe nga organizatorët. Por pra po e them, edhe po këtë ta kisha ditë sakt, une do të shkoja, sepse me gjumi këtë punë ka. Ti paraqes në ngjarjet, ti paraqes në ndodhit, opinioni jonë ata që duhet t'i vlerësojnë. Mendoj që është shumë më pak e dëmshme prezentimi kësaj ngjarje, se sa të kishte kaluar një heshtje, e pastaj të mos kem kurfar alibije, kurfar argumenti, kurfar fakti që ose t'i sulmuajmë, ose në të kundërtën edhe t'i përkrahim ta njerëz. Kur i kemi argumentet, i kemi gjërimet, i kemi faktet, mundësia për të vlerësuar shumë me lehtë. Unë kështu e shoh. Po, përveç atyre pra që u pan në ato videot më pastaj të publikuara, në fotografit, në përshkrime të ndryshme të palëve atje, jo, a po diçka tjetër pra me qeshit aty, a, nga jo çfarë u tha, çfarë u diskutua, mbase jo vetëm nga ata që morën fjallën dhe folën në pranit atyre njerëzve. Jo, unë nuk kom po, më të thonë të drejtën, nuk kom vrejt, nuk kom kara diçka tjetër jashtë kësaj që e ka kapë syri i kamerës 100%, nuk kom po ndo një levizje tjetër. Asë ndo një reagim tjetër. Kur ka përfundua jo e tera, komik, kom pas edhe do shok me vetën në automjet, asë për kanë një kafe nuk në kanë lutë me pi në fundë si mikpritje që është e onë së reks atje, edhe kemi i kashtu, kemi shku në punë tonë. Por, sot kjo, me që pra e dini, i njeni këta njerëz, i një asojane, sot realisht, a ka diçka funksionale të imit e kësaj nisme? Apo merë të dikosh me ta, apo ka qytetarë që përshprejnë interesim, qëfar do të qofshin ato? Ja, nuk është vrejt, që thëmë drejtën, nuk është vrejt ndo një levizje. Nuk është vrejt ndo një levizje, kështu e kanë njërë verbali njerëzit, dikush e ka mështet, dikush e ka kundrështu, qka jënë gjona normale këto, sepse se cili ka bindjen dhe përcaktimin e vetë, e që i lejohet dhe i garantohet edhe me kushtetutën e vendit, nuk kemi po ndo një levizje, sa do që është tonë aty që kjo iniciativ do të vazhdoj e të shpëndohet dhe në për komunat tjera të Kosovës, për deri sa atë notë kishin prezent edhe njerë se kishin arë nga Podujeva edhe atë figura relativisht që kishin arë dhe aty kinë se ta mbështesin këtë iniciativ. Po, pra, u tha që do të vazhdojt, do të shtrijet gjithandej. Por, u tha që aktivitetin do të vazhdojmë edhe brenda, edhe presim bështetje të jashtë zakonshme edhe nga mërgata kur të kthehemi atje, sepse një pjesë e modhe e tyre, një pjesë prej atyre, tash po them organizator, sepse aty nuk nga u prezentu kur kush, ata nuk e kishin një platform, aty, ata nuk e kishin një komunikat. Kur përflis një ata, ata a dijen, pra, edhe pse i kemi po njësa të dine. Dijen ato, i kemi bo tash me publike, me emre, me mbi emre, gjithë. Të thot ata, më thonë drejten, dyqysh si të... Sa është numëri tyre? Sa është numëri tyre? Aty po flitet për një organizator. Nuk është 70. Pra po 70 organizator. Jo organizator, pjesë jo, mas. Por organizator, sa mund t'jen ata? Organizator, unë po i quj organizator, që ata që u paracitën para kamera aty, hajde le t'jen 6-7 veta. Mm-hmm. E jo më shumë. Ndërkohë, po ti sot një reagime